Ata nuk u larguan kur nga pallati i tyre pas tërmetit të 26 nëntorit 2019, pasi dëmtimet në të u përcaktuan nga akti i ekspertizës me shkallë dëmi DS2. Për dëmtimet në banesa, banorët morën nga shteti 2.500.000 lekë të vjetra dhe riparuan çfarë mundon brenda mureve të shtëpisë për të vazhduar normalisht jetën. Por krejt papritur, banorëve të pallatit me numër 83-11 në lagjen me numër 10, rruga 17 janari, ju kërkohet që të dalin nga shtëpit, pasi pallati i tyre do të riforcohet. Banorët kundërshtojnë të dalin nga banesat për të lejuar riparimin e dëmeve, por ditën e djeshme janë përballur me ndërprerjen e energjisë dhe ujit të pishëm. Problemi është këtu që këtë pallat në tërmetin që ra atyre, këta na e kanë zirë DS2. Tashi na DS2 e kanë qërë DS4. Tashi pallatin në ata të gjithë ekipet që kanë ardhur, ndash në jashtë, ndash në brenda, që në Amerika, në Izraeli, e ku diun e tjerë, edhe nga Instituti i Ndërtimeve, e kanë zirë pa banushëm. Kur pa dali pa banushëm, tashi në me sa përbëjmë në që kështë, da 2 javë. Edhe kanë ardhur atje, në kanë lejmëruar që neve do përdojmë punimet, ju do t'jeni. Ku do vemi ne? Po jo se pallati është pa banushëm. Po mirë, ku do vëshëm? Shkoni ku doni. Shkoni shkojmë ku doni. Jo argjeni bëni këtë, po ne ku do vim? Dije pasaj na erdh, na kanë 2-3 herë, dije na prend dritat. Na prend dhe ujt, edhe tha shkoni tani, dili jashtë, shkoni ku doni. Ku do vim ne? Pallati është 20 familje, është 5 katësh, edhe aty ka njerëz, po një pjesë është në Itali. 20 hyrje që ka pallati, këtu janë vetëm, mund të jemi 10 veta, janë ne që jemi këtu. Nuk është dose 4, nuk e rezikojmë jetën. Atë e ka atë vullën atje te pallati për jashta që është i banushëm. Prandaj vendosën na dhan 2 milion e gjysëm, i morëm, rregulluam shtëpjet brenda, plus edhe nga xhepi se 2 milion. Deri faktikisht deri në katë dytë pati dëme muret brenda dhe për jashta s'kishte asgjë. Bonus i rajer jo, nuk kemi marrë. Në banes, që kur ka rënë tërmeti, e deri më tani ne kemi qëndruar në pallat. Kërkes kemi bërë që të vi të rikonstruktohet pallati nga jashtë, përse sepse nuk është i lyer komplet. Se cili e ka lyer për esapin e vetë. Disa faqe muri janë të lyera, disa janë të palyera, po jo që të ketë nevojë për ndërhyrje me themel, si që tonë këto, do bëjmë ndërhyrje jashtë e brënda. Ku mund t'i qojmë ne ato plaçkat që t'i heqim? Ne na dalim plaçkat jashtë përdorimit dhe ne dalim dhe ne jashtë përdorimit se jemi të gjithë pleq. Kam një kontrat me bankën që kam marrë shpinë me kredi nga banka. Dhe po t'kishtë dal minimumi dësë të tresh, banka nuk e vlerësonte. Ka e vlerësu se bankës, e ka vlerësu në 10 orë 2010-ës dhe unë kam përfitu shpinë ka jo. Se ku i gjeti banka të shqipë, po t'kishtë dal dësë të tresh, dësë të 4, banka mu nuk me vlerësonte. Ndërkohë në kam marrë shpinë, e kam me bankë. E keni DS2? DS2, se kam nga letrat. Sot kemi arë në të Shqiprap, se na kemi bo një kërkes ankeske banga që kush e kanë zirë? Nga DS2, DS4. Kur unë kam DS2, se kam më shpinë. Kush e nëzori DS4? Po rrethe 2 javë tashin nga kërkesa fundit që na solën atone, që donë dili nga shpia, bëm një kërkes ankes, ne presim kërkes ankesën, ato herë dhe ndjesi ajduta, prend dritat edhe ujtin, normal ku të rrim, s'kemi ku të rrim, po s'ka asin emër, asi diçka, vetëm thjesht dili nga shtëpia. Po 15 ditësh kanë lidhë dilet aty me 15 shkurt thoshë, du dili nga shtëpia. Po ku do shkosh? Kërkum takim edhe kërkesë ankesën që kush e ka nxjerr aktin ekspertizën, nuk na kthen përgjigje, erdhën ndjesi e tuta me 20 policë aty, po të ndrita ujë edhe asi gjë. Problemi ja ku është thë, kemi edhe këtë përgjigjen këtu që thot Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, Instituti i Ndërtimit thotë. Kjo është atë konstatimi, bi verifikimi në teren të subjekteve të dëmtuara nga tërmeti i datës 26.11.2019. Durës datë 6.12. I ka edhe koordinatat, edhe subjekti është pallati DS2. Atëre, subjekt, jo, vlerësim tjetër nuk ka pas. Ne jemi edhe ajo përfundimtare ka qenë DS2 dhe kemi marrë nga shteti. Sot pas se ne kemi na kanë nxjerr çu, ne kanë atë unë kanë qenë punë, kam marrë nga puna jam me fëmijë të vogël, si ditë kam unë nga shtëpia tani, na kanë prerë drita u ku shkojnë, ne dalim rrugë malle. Pallati ka qenë DS2, edhe po të vini sot janë sa është i pasavotuar, nuk ka asnjë krisje, edhe aty ku është i savotuar. Pallati nuk ka asnjë krisje betoni, edhe ato betonet komplet janë pa dëmtuar edhe këto, kanë ardhur dhe kanë bënë, se duken shkallë edhe gjitha. Dhe këto shtash e kanë bënë DS4. Unë e kam siguru hyrjen teme, e kam siguru. Si ma siguru në atë hyrjen teme me C4?
Sipas banorve, palati është i banueshëm dhe ata kërkojnë zgjidhje nga ana e bashkisë, pasi nuk kanë se ku të shkojnë dhe nuk kanë ndërmend që të dalin për sa kohë kanë duart aktet e ekspertizës për gjendjen e palatit, përcaktuar me shkallë dëmi DS2. Ne kërkojmë që ne do të na lidhin dritat edhe i të vazhdoj punimet. Pra nuk doni të dini. Ne kemi kërkuar që palati nga jashtë stavatohet. Këta thonë tash neve do t'i vëmë ndër, do ta përforcojmë palatin nga jashtë, jo vetëm nga jashtë. Po thonë që do punojmë edhe brenda. Çfarë do punoni brenda? Ne kemi plaçka. Nuk dëshirojmë të dalim nga shtëpitë, ne jemi pensionistë të gjithë. Ku mund të vemi ne? Atëherë na jep një qira, të gjejmë dhe ne të interesohemi. Edhe po lenjer që nuk ka nevojë fare të ikim ne nga shtëpia sepse nuk kanë punë të ndryjnë në hyrjet brenda. Asi jo, çfarë do bëjmë? Do rrim aty ke pallati, kur vin ato ti marrin dyshim gjilla me skela, edhe kush ka ardhur i liçeni 7, kush janë ato kryetaret aty në komunës, kush janë ato? Po çfarë do bëjmë? Ato të marrin fusin burg. Çfarë do bëjmë? Kapin ato peleskash aty të fusin men, po ngajta, duhet ngritimi të gjithë bashkë. Duhet të jemi të gjithë bashkë që mos ikim nga shtëpia. Ne jemi dakord, bëhet pallati, suvatohet. Bot si që kam buku t'i shkrepse. Po jo din nga shpia ti, pas i loja shpia. Si të dalim pa nga shpia? Ne jemi, unë e thësh, është goca në shkollë, erdi dje goca e traumatizume. 10 vjetë që e fmi, gjithë ditën pa drita, vetëm. Ne jemi në punë. Erdi tjetër ka komshia, ka burrin e paralizum. Ka burrin e paralizum, vetëm në plak të altë sa vjetë që rrinë aty aji, dildi nga shpia dhe. Ku të dalësh nga shpia? Si të dalim? Problemet që kalon pas tërmeti në Durrës janë ende të prekshme për mira banorë.